Protesta mbarkombëtare organizuar nga opozita kundër qeverisë dhe kryeministrit Edi Rama ka bërë jehonë në mediat ndërkombëtare. Agjencia prestigjioze e lajmeve Reuters shkruan se 10.000 njerëz janë mbledhur para kryeministrisë në 12 nëntor për të protestuar kundër korrupsionit, varfërisë dhe shpopullimit të Shqipërisë. Reuters ka vijuar më tej duke sjellë në vëmendje çarjen e kordonit policor nga protestuesit, ku kryeministria është goditur me bojë të kuqe e janë ndezur qirinj në kujtim të rinjve që janë vrarë nga duart e policisë së shtetit, teksa është arrestuar edhe një nga protestuesit. Edhe mediat britanike e kanë dhënë hapësirë protestës së një ditë më parë. Daily Mail citon kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili deklaron gjatë fjalës së tij se Edi Rama ka bërë që e gjithë bota t'i shohë shqiptarët përsëri si njerëzit e gomonëve, pasi ju ka vjedhur votën dhe i ka detyruar të largohen nga vendi. Daily Mail shkruan se qindra mijëra protestues u mblodhën për të protestuar kundër qeverisë socialiste dhe Edi Ramës, për rritjen e çmimeve të ushqimit e karburanteve, korrupsionit dhe krimit që kanë mbërthyer Shqipërinë. Al Jazeera shkruan se qindra mijëra shqiptarë janë mbledhur para kryeministrisë për të protestuar mbi korrupsionin dhe kostot e papërballueshme të jetesës në Shqipëri. Al Jazeera është fokusuar gjithashtu mbi çarjen e kordonit policor nga protestuesit, duke hedhur bojë mbi muret e kryeministrisë, teksa tregon se Shqipëria është përballur me një rritje shumë të madhe të çmimeve. Deutsche Welle shkruan se me moton Shqipëria në rrezik, qindra mijëra protestues janë derdhur në sheshin para kryeministrisë për të protestuar kundër korrupsionit, varfërisë dhe migracionit. Shqiptarët ju përgjigjen thirrjes së partive opozitare, shkruan Deutsche Welle, ku protestuan për më shumë se 3 orë. Në artikull evidentohen edhe përplasjet me forcat e policisë dhe arrestimi një qytetari. Media greke Protosema gjithashtu i ka bërë jehonë protestës së opozitës shqiptare. Në artikull thuhet se 10.000 protestues janë mbledhur para selisë së kryeministrisë në Tiranë për të protestuar mbi korrupsionin, vjedhjen, rritjen e çmimeve dhe largimin e të rinjve nga vendi për të kërkuar kushte më të mira jetese. Për protestën e organizuar nga Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë në Tiranë, këto të shtunë kanë shkruar gjerësisht agjencitë e lajmeve në mbar botën, si Associated Press, The Washington Post, US News, Fox News apo The Independent. Ndërkohë, zyra e Amerikës, media zyrtare e Departamentit Amerikan të Shtetit, e ka transmetuar protestën live në faqen e saj zyrtare.